Ekspozita Fractured Body ka sjellë në Tiranë 18 artist nga New Yorku, mes tyre edhe 2 shqiptar. Punimet e artistëve bashkëkohor synojnë të eksplorojnë qenie njerëzore përmes figuracionit, ndërsa në vetvete ekspozita është një shkëmbim kulturash dhe idesh përmes artit. Graham De Guerra, pedagog i arteve pamore në New York, njëkohësisht edhe njëri prej kuratorëve, rrëfen për këtë eksperiencë bashkëpunimi dhe sfidat. This has been really amazing for me to come as a part of this sort of creative collaboration. Ka qenë vërtet e mrekullueshme për mua të vinë në Shqipëri si pjesë e këtij bashkëpunimi. Në ekspozitë janë përdorur disa teknika si piktura, vizatimi, imazhe 3D e dizajni. Çdo artist përcjell një mesazh ndryshe nga tjetri. Sfida kishte të bënte me kërkesën time, që çdo njëri prej tyre duhet të realizonte punime mbi figuracion. Alkan Nalbani, artist shqiptar që prej afro 2 dekadash jeton në New York, shprehet se në qendër të ekspozitës është vizatimi si një teknikë e veçantë. Tendenca e kësaj ekspozite është të sjellim vizatimin. Janë zëra të veçantë që së bashku krijojnë një muzikë të përgjithshme. Ekspozita përmban edhe element shumë të rëndësishëm didaktik. Dekani i Arteve të Bukura, Ardian Isufi, e sheh atë si një workshop shumë të vlefshëm për studentët shqiptar. Kjo ekspozit është e rrethuar ose ka metaforën e trupit njerëzor, ka momente shumë interesante ndërmjet marrëdhënies intime që ka njeriu, artisti, që i sjell në formë dialogu nëpërmjet trupit, po ka dhe aspektin social dhe shoqëror. Punimet e 18 artistëve amerikan dhe shqiptar do të ekspozohen në Galerinë e Universitetit të Arteve FAB deri në datën 17 prill.